të syrin për Shqipërinë, unë kam kënua për herë të parë, dhe më nësë sa kam me kompozitorin e Madh Kolsusaj, që është më i mirë kompozitor për mua, këngën Shqipërinë në ime. Unë e dua Shqipërinë, para se më largu, dhe më nga Shqipëria 97-ën, një madhë Gjok Beci bani tekst, në fakt, si ishte situata në atë kohë, u bani situatë shumë e keqe, si inshallah nuk vjen më për shqiptar, as për asken në botë. Viti marxist, 97-a, viti marxist. Edhe u mërzita shumë në atë kohë, edhe i them Gjok Becit, pas drita djekuasht, një poet si i vje shumë radhë, një pa të diskutuar shumë i mirë, edhe i them ma bëj kangë pëse i duhe Shqipërinë. Kisha shumë arsye, domthonë, që nga familja përpara, përsekutimi dhe na gjën, dhe sidomos 97-a më vrau shumë. Duke pa botën përpara, duke pa në Shqipëri, Shqipëria e vogël, ton kushtoni dalim me ne, bo, DNA, shto dalim kushtoni vani vogël. Po, që ta ngjitem pa publikun. Ma bëni këngë pse duash Shqipërinë. Po. Tha jo, gzim, tha nuk bën tha me bo. Megjithatë, unë kisha domon nga i mllëfi, po unë gjoka bënin i këngë, unë dua Shqipërinë me gegninë me tostnin për atë sofër të bardhë si burr kur rrin bash labë malësor. Unë dua tokën nan bukës buku i kanë thënë gjakut gjak e zan se jam shqiptar, ti edhe s'kam dashur zemrat tonë të rrahin bashk. Fantastike fare. Edhe kur atë mrapa kam vazhduar, domon unë s'kam bë shkputin nga Shqipëria asherë dhe mrapa prap me Gjokën edhe me të madhin Mont Zhulali, i thëmë ma bën një kangë falemderit nana ime në këtë vend krenar me linde. Dhe refreni duhe, o sa mirë që jam shqiptar. Edhe doli, falemderit nana ime në këtë vend krenar me linde, falemderit tokë e bardhë, ku jam linde rrë shqiptar. Në Shqipëri e botën marë, o sa mirë që jam shqiptar. Pra ata gjithë morën dhe morën, une me Shqipërinë, është zamra e më, jetë e më, ndihë më mirë se asë këmë botë. Po si e shikon sa erë që vjenë? Ti ke jetën andej, familjen që i pachme edhe me Bekime, vajza, djalin, njëriu në shpirtit. Si është gëzimi kur vjenë në Shqipëri? Për shembull, së fundmi si të është dukë Shqipëria? Ka shumë shqiptarë që dunë me ikë. Ato tekstet e tua na qanë shpirtit dhe zamra, por që largohen e largohen e largohen. Si e shikon gëzimi Shqipërin kur vjenë? Tashi bëjnë logarin, në mënë si është Shqipëria sot me 97-ën, më shumë, se s'pe bëjmë... Ska krasin fare, në fakt. Si që bëjnë në kone komunizme dhe bëjshin me 38-ën krasimin. Po ta bësh krasimin, dhe mënë 97 me sot, kjo është ka hecë shumë. Dhe mënë, ju mund mos ta daloni, po unë si vi prej atje, dhe mënë e daloj dita ditë si kjo është kënë të i hecë. Dhe mënë, kjo është mërite njerëzve, dhe mënë që punojnë fartë dhe sakrifikojnë, janë edhe ata njerëz që jemi si puna jame, dhe mënë me mija, me miliona, ndonë shta si kanë lëshua Shqipërinë gjatë të në viteve, për gjithmonë e kanë pasurin të Shqipëria dhe kanë nëjmua, që nga familit e veta, me investimet e veta, dhe mënë, nërëshimi është i malë. Po, atë dhëmë që Shqiptarët largohen në gëzim? Po, me thonë drejten, nuk është hera parë që Shqiptarë largohen, dhe shme folë drejten, nuk është du me lidhë me politikë farë. Jo, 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 flasë i artist, duke që se gjithmoni ke këndu Shqiptaris. Shqiptari parë më duke se ka ardhë në Amerikë 1850 më duke. Korçarët e pamshëm dhe jo vetëm. Po, do mënë kanë Lëvizë. Kur Lëvizë i Korça tha në Amerikë atere? Po, Lëvizën, do mënë, Lëvizëja bëhet, po mësë bëhet, do mënë, e dytërueshme kur s'nihen mirë këtu, se njerës për Lëvizë kanë me Lëvizën, normal, si do mësë tashi me vizat hapura, me tjetër sistem. Po, pse gëzimi nuk donë të me ikë nga Shqipëria? Ti ke dalë për e të parë në 89-ën, mos gaboj. Pas taj në 10, në 1, në 2, në 3, ke ike, ke arke, ike, ke arke, dhe nuk ike. Në 7, oke, ishte vitit mërshën për gjithë. Ashtë interesant, se unë, për shumë, bilin atë kohë, kisha punë e biografisë, dhe kur dulëm të 89-ën, i kisha këshu, ta, si qëshin si punë të spihunash. A ma se për në apet dosër atere, mos në atere dhe ti spion të anë i këzim, jo? Ju garantoj si jo. Ju garantoj si jo. Pra nuk është emri këzim nikës se të dosër të fundit, nuk është këzim nikës spion. Por dëmon i kishe në atë kohë, shtu me mendimi se këtë ka biografi në gejshë dhe mund të arratisët. Nuk jam pas kur në plan të largohëm nga Shqipëria, tjetë e jashtë. Unë kam shku në fund të natë e nishit, dëmon një natë pa u bon 92-shi, kam shku në Amerikë, kam pas marrë vizën në Bulgarinë atë kohë, nësëm dërë njës, dhe kam 3 muaj, kam shku në 93-94, 11 muaj, bile aty e patashtyjnë e 2 muaj se ishte kampionati botëror, edhe dëshirë, isha tifoz me Italinë, shumë i ri, pa tjetër, në të këshim parë, ishte qefi malë shumë. Edhe gëzemi malë, me marrë pjesë kampionati botëror në stadion, pa të asiguru
8 biletën, 8 maeshtë. Ato jo është liria, se jam shumë kurios. Nga Shqipëria shumë e vafër ekstreme, ti kishe mundësi me lëviz. Dhe ju artistët keni pas këtë mundësi. Nuk ishte se në fund fundit, shika, se për të lidhi me këtë dëmonë se si kalen. Kisha babën smur, tu kam pas gjyshën, gjyshëja ka vdekë 105 vjeqë. Po baba ishe shumë i smur, i ka 6-17 vjetë për para, ishe në spital. Edhe gjyshëja mërzitë, tha, gzimur, tha, pëso larguet, tha. Ishe një 90 sa vjeqë, 90 vjeqë. Tha, pëso larguet, tha, po gjyshë kështu që ka shkrua, se që me thonë gjyshë, thonë. Po qa hani ati në mëri i këta ju? Ashtë buk. Po buk hame dhe në këtë më gjyshë. Ka e dhe këtë në Shqipëri. Ma sot dhe i në këna i problem, dërse në atë kohën, si ishte, kur kishim nevoj për ushqime, me hangër mirë, nuk e kishim. Ta shi, si kemi bol, thot doktorë, mos e hakto, mos e ato, mos e ato. Një zote dita si kemi këto. Brez me probleme jemi. Probleme të përditshme. Në kartolinën që ndoqën përgzimin që ishte shumë pak nga gjithka që fara i ka bërë, ishte dhe një foto me Shqiponjën. Ndoshta një, ja, e kam këtu së shumë e bukur. Ndoshta një nga Shqiponja të para që ka para Amerika dhe Hollywoodi. Për këtë Shqiponjë është Pjetër Malota që aktor, kampion bote, dhe ka luajtur me Van Damme-n. Po, është personazh i njohur edhe në Shqipëri, një shqiptar i vërtet shqiptar, sikur pas tek filmi me Van Damme-n, ka pas vënë për herë të parë flamurin shqiptar në rrep. Brez, po. Në Brez, dhe këtu në vitin në maj të 98 në Hollywood e kanë bënë këtë fotografi. Kush e ka bënë përpara të lajmërohet. Po që 98-ën e kena bërë bashkë me Pjetër Malota. Të paktën ne e kena dokumentum, tha, kështu që e kena dokumentum. Jo, është dokumentum, se duket vetë. Jo, jo, në kuptimin që e ka bërë brend Gzim Nika, por emigracioni, shumë shqiptare kanë ëndër me lëvizit, dhe mos Amerikën. Jo, deshë më thonë, edhe u këtheva prapë këtu, Angelina ishte shtatzan me djallin, se kam dy vajzë e djallë, edhe gjëjësorën e kemi Tiranës, ne tjertë jemi Tropajon, po gjëjësorën e kemi Tiranës, se ka lindë Po a erdi u bënë 97, të mënë 2 vjetë që ishte djali, nuk ishte letë, e fështirë, me 3 fëmijë, shko është marrë një gjënë se se kishe mendu për tjetë u jashtë, por falenderes, vjerë bashkërët e stime, edhe punë stime dhe normal, këna rritë që ata fëmijët inkadrohen në jetën amerikane edhe të metër shqiptarë. Vajzat janë marketing, njëra prej tyre ka së duhet për marketing, tjetra është psikologi, djali, në betë të këshpirti babës në muzikë, ndjek edhe muzikën, në? Ndjek muzikën, por edhe a i ka maru shkencë politike, histori, por merët me financët dhe a i. Merët me financët dhe janë të tre të reatuar dhe në profesionet e tyre. Për shkak të kësaj biografie që ma përmënde, e kemë ndu njerë si do ishte jeta e Gzimit pak të shmangjen për shkak të biografisë në familjen tuaj, vlezit ju keni qënë një ansambël më vete. Po, ju keni qënë ka pasu vlezit Jackson, po mund të ishin dhe vlezrit Nika të famshën. Në thëmë të drejten, pa të dhonat e hapsiren, po brenda aty në Lugaj, se qëtë një fshatë, se më shatarë, ta me reversim shatarë nga Lugaj të Tropojës, në rëgjini jam nga Mërturi, por së shumë distancë e madhe, edhe jam me lerit aty në fshatë i Lugaj. Se kanë shqiptarët ka që kompleks me tregun që janë katunarë, po du me qënë gjithë tironësa dhe qëtetarë. Do më një përshnes gjithë jera ta bashkë shatërat e mi në lugë e ty, ju përshnes, ha? Shkon shpesh? Po syrë, gjdo herë si vim. Dhe aty kemi qenë 5 lezër. Si me thonë një lej arktimi, baba i jonë, do më në mundut një lej arktimi, edhe i bite veglat muzikore, kënonë të ma mirë së unë, po se leqën rëgjimi me dalë, dhe në bleu fizamonik, violin, sharki, shifteli. Sharkia, po. Edhe u bonë si një leja në samë, që është në moshën e vogël. Por shumë kam filluar 7-8 vjeqë në shpija aty, veshin me në një gjuë. Edhe u bonë si me thonë, ata vlezit një ka u bonë si arktimi ati vane, fillu me zërua, u falem në nërës zotit, dhe më honë njërzve të mirë, dhe më honë si ka pas njërzve të mirë dhe atëherë, dhe më honë, edhe në atë sistem, dhe por e bonë që unë dalë, në skenë, të këndaj, e t'jem gëzimit, unë që jemë. Ma kaluj djali Kapuci ka që një nga to shkëndijat e para, apo jo? Ma kaluj djali Kapuci në ka bonë muzikën e ka bonë vlejëm, që e në Nika, edhe e ka bonë i daj në nësë teme, e ka bonë tekstin, në të nëreja, që përshënës daj, daj përshënës, ke bonë këngë bukur. Edhe e ka pas këndu me dy vajza nga luget aty, dhe doli atër mrapa e registru me Fatmirën, doli në kongë e mirë. Tani, e pasere thuet në Shqipëri që ne kur jemi këtu nuk e dum fort njëri tjetërin, ama ju kur shkojnë e emigracion e mbështes një fort njëri tjetërin. Njësët kam në studio, po
kush ka ardhur në Amerikë ka thënë që shtëpia e Gzimnikës është dhe jona. Gjithmonë ka qenë një vatër për vëllezër e motra që kanë ardhur në Amerikë dhe i ke suportu. Si është komuniteti atje se ne nuk e kuptojmë nga Tirana? Ka qenë, ajo ka qenë domthonë shtëpia është e mikut e Zotit. Patjetër. S'ka. Është shprehje tipike e jona. Por ne nuk e kemi ndier nga Tirana këtë lidhje në komunitetit. Vërtet ka një lidhje të fortë Gzim atje. Them drejtën, un kam shkuar në gjitha. Të gjithë shqiptarët janë ashtu, po unë dëmon duhet lav drejta shqiptarët e minë Amerikës ata me të vërtet janë ju shihni aktivitetet si bëhen atje se tash mediat sociale dëmon e nxjerrin herë. Po. Por janë me të vërtet për t'u admiruar. Dhe ka një lidhje të fortë. Një lidhje të fortë. Gjithmonë në eventet, festat e flamurit. Pa dalë feje, krahinë, ide, ne jemi shqiptarë. Gzimnika, a jeti number one edhe duke kënu këngë jugu për shembull, se për këngë të veriut nuk ta kalon njëri. Ne gjithmonë i lidhim njerëzit me krahina. A kam ndo njërë ti këngë tona këte i poshtë jugut apo? Si? I këndoj, pa nuk i këndoj aqë mirë, po unë i këndoj, i këndoj dhe i dashuroj, i du fort. Për shembull, kush është kënga jugut që ti e qanë, që thonë gzimi, gzimi, po e qau? Koka në Stambolë more, o trupin në Janina. Aurela, ju li baga, po një këta më thonë, ej. Po jo, mërës Aurela, ti e disa, mi keshë kemi Aurelen edhe s'na thonë që fare dhe pufi me të gjithë mishë që gjithmonë kanë qenë bashkë dhe kjo energia në diet në koncerte ju jeni bashkë dhe një sinjitetja zakonëshëm. Me që përmëndë ju li bakë në Aurelen, por dhe të tjerë kolegë, duke si kur brezi juaj, më lërë të themë kështu, ka një sinceritet që nuk e ndjen të këtë rinë sot, se disa e ke parë t'i Gzim. A nuk e di, unë flasë për pjesën tonë, dhe më në brezi. Qëfar ju ka bërë gjithë mund t'jeni bashkë? Pa thënë, Gzimi pari, Aurela e dyta, apo Aurela e para, Gzimi dyte? Pa e dhe këta tri, dhe më në gjithë se kush e ka pjesën e vetë, dhe më në, unë këndaj si Gzimnika, a i këndaj si tjetëri, tjetëri, dhe më në gjithë kush ka të vetë, unë nuk kem shofë si duhet t'jene të probleme, fara, dhe më në, gjithë kush ka... Riskun e vetë. Riskun e vetë. A bëtë folki mirë sot, muzike mirë e vërtet shqiptare, të dhëmë nga Amerika ndoj njerë këto që dimet që bëhen, footpack dance, footpack hip-hop? Shumë mirë. Shumë mirë? Po. Dhe që në gjithë shka duhet hecim. Dikur kemë pas të palate, sa në tjetër, kanë nërshu palate, nërshu në gjithë shka. Nuk jëmë të banaliteti, nuk jëmë të zhveshja në të pritës, i që i s'ka problem, po jo shumë. Sa ta kuptojmë të një qikë është problemi, dhe kur është një qikë? Ja, ta qikë, më sa egzagerojnë. Një qikë, një qikë. Kangë është mërgullushme. Thonë që Gzimi përveç fuqisë artistike është edhe i batutës. Është edhe ndonjë kështu i tekseve erotike ndër të vetmet në Shqipëri. Si është mua beti tekse erotike? Ka dalë nami apo vërtet i ke këto? Më sa ka dramat. Jo? Po jo, më ja, humori është ushqim shpirtëror. Unë pa humor, unë vdes. Thonë edhe që Gzimi ka shumë shtrend, kështu ka dalë nami në Tiranë. Ja, që shtrend o Gzim, tu menu me marë Gzimin dasëm. Sot ka marë shumë i thjeshtë, për shumë. Dakor, dakor, për thonë, unë thashë që thonë. Ishtrend që? Ishtrend për koncerte, për dasëma, për evente. Atje në Amerikë kemi një gjonë. Mëse pëtë tjetën sa pare më. Asë për lekët, asë për dashurat. Edhe për dashurat. Se na dollën tre, se tha se ne kena këtu edhe për dashat më spyt, për leke për dashat më spyt. Se në një gjërë Angelina. Jo, jo, dakord, Angelina e përshëndes, po ishte thjesht një shprehje kështu që e kemi ne çunat e Shqipëris. Koncerte, diaspora, vazhdon, Gzimit jetë gjithë ande? Unë vinë gjithë më në verë, po këtë radhë është më interesant. Unë punoj me simpatik band dhe me kolegun me më të mirë në këngëtar sot për sot për kangën shqiptare që muj me edhanë këtë vlerësim, se më tako. Dhe jemi bashku bashkë me Aranit Hoxhën, pa solisti ansambli shtetit. Zë brillant është. Edhe simpatik band, edhe i kemi mledhë gjithë të shkë. Kemi edhe mramje, kemi shumë dasma, mirë jemi. Ka raste që lodhe shgëzim, thua, u lodha Ermal, merë avionin, shko andej, hajde këtej, se ne shojmë qep gjithë të gjënë. Ajo, zamo, unë avionin, valizhën, kur kam valizhën, edhe si dhe mos kur njësëm për Shqipëri, jam njëri ju mëj lëmë dhërën botë. Shku që nuk lodhëm fare. A i ke mendu një moment me... Si do mos kur vinë Shqipëri, thash. Dakor, dakor, se lidhë me Shqipërin dhe dashurin që ke, po a i ke mendu ndoj njerë që gjithë kjo punë ngarkuar bëhet stresuse, lodhshme dhe thua Ermal, po e lë, apo si mund të lësh Gzimin pa muzikë? Me nënë me leon, po është që sigur ata si pin alkohol, pin gjana tjera, edhe kjo punë e kongës, mundosh me leon, po shpirtis lën me leon, më gjithë ato s'du të lëmë. Unë biles mjep frimzim më i modhi, dhe mund, e kom si idhull, edhe e shëf nga mosha, Sabri Vizilau. Sabri është për i ka kalu shtalë dhe sa për shumë, edhe kur vje probleme, si të shumë njeri, shumë që mjep në bën optimist.
A më ndonë që ka muzika mosh gëzima, po sa të kesh fuqi dhe shpirt me kënu? A do duhet ndoshta disa artistë të rriqen but për t'i lënë hapësirë të tjerëve, apo se cili ka yllin e vetë? Po gjithkush ka të vetëm, ose se ka janale, dhe vazhdojnë më tjertë. Masalaj këtu, zamër këtu, nuk ka në lukush, pse po kënojmë ne. Të në bo më shumë këngëtarë se policë. Ore, dakord, vërtet, pse kemi ka shumë këngëtarë në? Po, kur thynë depët, ka ndarë. Kur thynë depët në dhe shtarë, ka ndarë dhe këta këngëtarët me kalashat. Të së në njërë kohë ka ndenë nga Amerika me këta këngëtarët që bënë bënda ditës. Mirë shumë, jetë. Më tani se në Amerikë nuk ka ka shumë këngëtarë, ne pse kemi ka shumë? O gëzim. Po, thash pra, këtu ka bë shumë këngëtarë se policë. E shenjë demokracisko, le të këndojnë të gjitha, po ti e nisë bisedën tonë me tekste brillante, me personazhe që i përmëndëm edhe ata që janë larguar i ndritë shpirti. Por, do duhet jemi shumë të kujdesur me tekstet, sidomos në këngët populore shqiptare? Po, aty është dhe në prekë, se është pasuri i komtarë, nuk është pasuri i individit. Kur vje problemi, është pjesë edukimit brezit, si është nuk, tek tekstet nuk do të në prekë. Te muzika mund banë modifikime, jë me huaj, se ta e ka bazën, dhe mund të luet në atë pjesë, për të tekstet. Si është për një baba artist, që është shumë i famshëm, por nuk është me djalin, vajzat dhe bashorten, për vitri, për festat më të rëndësishme, ka qënë, bletë themi, një pishman i karierës tënde, që s'ke qënë aty babë në festat më të bukur? Unë kam pas një fat me këte, sepse unë kam qëndru shumë afër fëmijëve gjithmonë. Jam baba më shemullor, edhe fëmijët më thonë mua, atë s'ka problem si për thonë, po e kam bon. Në çdo ditë, i kam qënë në shkollë, në orën 7 mjesë, unë kam qënë në makinë. Edhe në rrasë e kam marë në 6 i gjysë, shpinë 7 kam qënë në makinë, me i qënë në shkollë, dhe ka pas një periudhë, një 7 vjetë nga Staten Island, me i qënë 23 rrugë në Lexington, i qëjshan në mjesë, edhe shkëjshan i marë shanë në orën 3. Ta shi këto vitit e rije, këto gjona, i në mundu, mas vitit e rije të me bo mramin familjare, dhe më honë për ta balansuar. Pra për balansuar dhe për qënë krye familjare, këzim një ka prezent. Nuk është e letë, nuk është e letë, dhe më në gjithë të fest, mas t'jesh aty. Ka qëllu edhe në delinën të e, mas t'jem aty për shumë. Artist, e ke pasur ti me rak që... Muskullin që e kënë atletë farë, se thonë, o, ma i se ju... A më se që e boni tani, këndonë 2 euro këzim dhe merë miliona lekë, më vjen keqë me zotri tani. Po, po, më prandaj të tash, ti ve kuptonë një ronin dhe shakan time. Lodhje që të shlodhë brava, hilë. Lodhje me qepë edhe besoj që ju jeni gjithë të bekuar si artist, që me këngë të tuaj edhe kur jemi duke qarë, e luan si dia po në makinë dhe ti jeton një tjetër realitet, është fuqia që kanë betëm artistët. E kemi me rakë që vajzat edhe djali, unë e di që të ke bërë maksimumin, po sa të kenë jetën e rrofshin gjatë të mos largohen nga traditat, nga shqiptaria, nga elementet tona. Shiko, tashin ne jetojmë në një shtetë si qëtë Amerikë. Për shembull gocat, se ju babat për gocat, ju i keni këshu me merak. Duhet jenë gocat të lidin fatin pa tjetër me shqiptar? Unë kam pas i herë si gocat, si do mos të jenë pa më varën dhe mohën në suksesin e tyre, që ta kenat pa më varësin e vetë. Dhe atër atës janë dvogla, janë shumë të edukume, e jam në regull me da. Atëre se kom morën, unë normal si shqiptar, dhe mojnë normal, që da të thash Shqipërinë në naime, unë e duhe Shqipërinë, ose a mjës jam shqiptar, e tjera, me shumë kangë, dhe mojnë si kam të lidhën me atë mund. Bilës pa thonë që unë i herë, ishe 16 vjeç, ta mua, babë tha duhe me bëjt tatu. Babë të ideal, se ideal. Të shtu me të prek i mizi, thash, më dhamë zemra muaj. Jo, tha dhe bëjë, për që të më bëjë, tha duhe me bëjë Shqiponi, e ka bëjë në shpatëll dhe asë. E ti se, a, për që për Shqiponi bëje? Edhe i thëmë, o, ju s'kisha qaj, thëmë mu, i thëmë, okej, me i kushë prapë, bëjë në Shqiponi, thashë, bëjë gjënë tjetër, brapa. Ta kam bajtë fjallë, me të më Shqiponi në kasë për sot? Okej. Si babë, qëfar ke pasu me rakë në rritjen e tyre? Do me thëmë, përvecë të qenit i dedikuar, demokratik, open mind, ke pas disa limite që ja ke thënë vath në vesh të emine që ju kam shpirt, në këto gjëra nuk ju toleroj? Kam qenë shumë i kujdeshëm. Jo, se dëmonë ne në rritë një sistem me urdhëra me... I ke përgëdhel ti apo Angelina më shumë, për shumë? Ma shumë unë. Angelina kam qenë ma strikt, po unë kam qenë ma... Edhe kam pas kohë ma shumë me ta. Ke qenë shok, bashdojnë ti e shok për ta? Shok. Mendojnë që është ky Chelsea për ti pasur fëmijët shok në një moment? Pa diskutim. Pa diskutim, dëmonë unë kam komunikuar gjithmonë si shok, jo si për në... Po gëzimi si shok, ja, vlen me pas shok? A jeti një shok i mirë gëzim? Do e kishe gëzimin shok?
Me, në shumë pika po, çdo njeri nuk është perfekt, e kuptoj, po, shumë pika po. A je zgënjur nga miqtë Gëzim Nika? Pa, nuk ka rëndësi, ti bën punën tënde, nuk ka rëndësi. A fal Gëzim Nika? Po, shumë. Po, mban pastaj mend gjatë një gabim të Ermalit ndaj Gëzimit apo i zeron gjërat? Me thonë drejten, është e gabime dhe gjërat përditshme si mund ta bëjë njeriu, por nuk jam. Nuk mundohem të i fshij. A ke ndjerë që ka artist që nën zë kanë folur keq për ty? Si ndjesh kur thonë që ai Ermal Peçi Gëzim të ka ndëry me ta anullu tre koncerte? A ka bryla, i ka ndjerë bryllin Gëzimi? Ndodh, në art, lufta në art është e rrezikshme, është e madhe. Prandaj them se ne shohim këtë lumturinë e bukur, po ka një luftë brylash, Gëzimi e ke ndjerë? Ka shumë of. Edhe në Amerikë? Ja. Më shumë këtu kur vjet këtu? Më shumë këtu. Tu në Kosovë, Maqedoni, ke. Pra nëse Gëzimi do 10.000 euro, i them unë merr mua se të kënoj për 5.000 euro, lash Gëzimin pa punë. Ka lidhje me të parë apo? Jo, nuk është e parë thua, është më shumë se kaq. S'ka lidhje të parë, por nuk prish puna punë. Kur riskun që ke ti nuk ta marr liri, deset. Unë kam marrë me kam ecë gjithmonë me atë parim. Kujt është më njohës Gëzim Nika për karrierën që ka pasur? 4 dekada, 40 vjet karrierë. Mirë njohës, të futet e mirë njohës, po duhet të përmend disa emra. Sa të duash ti? Spari, prindërit e mi, babain tim, vëllezërit e mi, domthonë, edhe kanë qenë më të vëgjël, por kanë radhë vllai i madh. I madhi mjeshtri i madh, kompozitori i madh Kolsusaj, ka qenë poeti i madh Hamid Alia, si kam filluar me këngë të tij. Unë kam punuar më shumë me Gjok Becin, Marash Mihillin, për shembull, të jap një Jakub Fermër ku je keni ngjuat këngë Jakub Fermër ku je. Kur nuk jesh prej, nuk e thon për shembull, kush e ka bon, e morrin pa pyet asnjëri, domethënë ato dëm kjo mungesa e autorisë në Shqipëri që nuk njihet fare drejta autorit. Nuk ka rëndësi më përmend emrin, vetëm emrin. Prandaj po të them, ti japin Cezarit atë që i takon. Ish drejtori, un jam për atë punë. Ish drejtori i Pallatit të Kulturës Marash Mihilli ka bon këtë këngë për shembull, Jakub Fermër ku je. Ka punuar në 84, në shkurt 84, mora çmim parë në këtë këngë. Atë këngë ai Vladi, kush të ka këndu, domethënë me qindra këngëtarë kanë këndu mbrapa. Por dhe mënë, si jam mirë njës të dhe ti. Jam mirë njës, për shamu, ke pas shumë njës që si të kanë luftuë, të kanë shkruë, familje raksionare, se më kanë po, prindë e mi kanë kalu internimin, gjyshin më pushkatuë sërbë në pejë, në 26, nuk i dhjetë vorë. Dhe ku ishte për shamu në atë kohë, se e kanë përsërit shumë herës, duhet ta përsërit, dhe mënë. Por i qunë në TPL-e, në gjyshja me katërfi. Një jetë me zbuajteve pa fërë. Në vdishë gjagjaj atje, prasëkutim me tre brezat, si përmendë një vjallë më rëmë shmijë, në kanë prasëkutu, por ka pas të njërës të mirë, tash, për shumë, ka qenë, kemi pas, të japë një shumë, në dërde një bjën të parën, këmë të për herë të parën Gjirë Kastër, teksti i Hamid Alis, poetit malë, dhe Kolsus, jo, për shumë, me bukur pasë më dalë. Pasim dal kish nga ata luftën e brojlave më rana, edhe duket për edhe biografin, edhe ma hoqin këngën një gjysore pa dalë skenë. E kam përsërit, për duhet ta përsërit se një herë të vogël më pas më kush njihet, jemi një histori. Jemi rjas gjithë jetën. Edhe vjen në atë kohë sekretari i parë dhe sekretari i dytë. Bajram Neza me Remarku. Po kanë qenë njerëz, ka pasur njerëz mirë shumë, edhe ata dy kanë qenë njerëz mirë. Hap derën Petriti shoferi. Edhe pa, se s'kishe celularit të kohë, dhe thot, Gëzim Nika, kur dalë që t'kala Gjirë Kastër, du, piskam dherë dhe një bjën të banë, dhe bjën në shpatull, atër a shpete në rrunë, e dola. Nga i do më honë, nga që zëpëtën dhe momentin që e preko. Tani, nuk është e letë fjasësh për vetën, por, ka diçka që do gjithë mund të dëgjosh nga shqiptarët? A, për vetën? Jo, ka diçka që ke qërë të dëgjosh nga shqiptarët kur thuet Gëzim Nika, qa mendon se e meriton, me thonë ne për ty? Erman, me thonë drejta në vla, Gëzim Nika është Gëzim Nika. Ta kaloj pak në humorë? Po, kaloj si të dush. Unë e emlin e kom Gëzim, dhe mund t'jem hidhërim në asë tim njërë. Kështu që me kaq i kemi thënë të gjitha. Unë të uroj shëndet e jetë, bekime në familjen tënde shumë të bukur edhe i pat shpran vetës gjithmonë. Shumë faleminderit. Edhe rrugtimi në muzikë është i pa diskutuar, se thonë që je number one o Gëzim Nika. Kam kohë, kam shumë projekte të i bë, kam realizuar së bashku me kompozitorin Mont Zhulali, kam realizuar... E përshëndesim edhe Montin. E përshëndesim me të nëzajmër, kam kena realizuar një projekt si është mëj madhë si mund të këtë nodhë Shqibri në artë. Gjithë lahutin e malësis, që ka rrath 16.000 vargje, e kemi këthu në kangë.
Fantastike fare. Në Shqipëri? Po, në këtu në formë tjetër, për do më nga nënori dhe dalin. Në Shqipëri ka një bum recitalesh dhe koncertesh, por i kthehet kjo tradita recitaleve. E ke mendu që ndoshta nga shtatori, vjeshta dimri të ketë diçka të gzimnikës? E kam pas plan me bon... Pandemia këto ushtuin të gjitha? Po, pandemia e boni punë vet, por dhe abajim. Ka materiale që po gatuen? Faleminderit e Zotit, jam mirë me zon, fizikisht. Na ruaj Zoti shnetin. Dhe planet janë aty për të realizuar recitalin. Mirë, ne ishim me Gzimnikën. Te lauda malqis ta them do më si volum, është e bazë, barabart, me 1000 këngë. Sa me bon 1000 këngë, do më është lauda malqis komplet, dhe ka dalë gjatë 26 orë incizim. Vërtet? Në format, do më fantastike fare. Janë 30 këngë, pa ato ka një këngë që janë 20 minuta, një këngë 2 orë, një këngë 40 minuta, 26 orë. Registrim. Tani si baba në sken, thon këto të rinj, bën këto diset, si baba në sken Gzimnika. Çfarë porosie ke për këta këngëtarë të rinj? Dashi Polita, dashi këngëtar. Ke një porosi që ja thua të rinjve që janë futur detit në këmbë në muzikë? Çfarë duhet të kenë ata? Nuk ka, shiko, se gjithkush në formën e vet domthonë e ka një vlerë. Unë them vetëm ti bie aty përpara. Mundonë të jeni edukim për brezat që vijnë. Kjo është shumë edukim, jo, jo të... Të që edukoni. Kështë përdojt që edukoni, po të edukoni njës, me tekste, me muzikë. Dëmonë, jo me i qërëntuar e njën, si thonë. Me pas një ndikim të jazakon shumë tek rinja dhe tek formimi tyra. Se kanë forcë, influencë të fuqishme, është forcë e madhe, dhe aty dëmonë ju lutëm për atë mund. Falim dojët shumë që ishën program, të kam shumë gjandë dhe tjetë dirë. Të rujtë zoti, shumë falimet të si e ishte imi.